Jeta, një parodi e robërisë materiale dhe shoqërore. Në botën moderne, punojmë 8 orë për të jetuar 4. Kalojmë 6 ditë duke punuar për të shijuar vetëm një. Punojmë 8 orë për të ngrënë në 15 minuta. Flijojmë 8 orë për të fjetur vetëm 5. Kalojmë gjithë vitin duke punuar vetëm për të marrë një ose dy javë pushim. I dedikohemi punës gjithë jetën për të tërhequr në pleqëri dhe për të menduar vetëm për frymëmarrjet e fundit. Eventualisht e kuptojmë se jeta nuk është gjë tjetër veçse një parodi e vetvetes, një praktikë e harresës sonë. Kemi mësuar aq shumë me robërinë materiale dhe shoqërore saqë nuk i shohim më zinxhiret që na mbajnë të lidhur. Parodia e jetës moderne. Në një shoqëri ku produktiviteti dhe efikasiteti janë vlerat më të çmuara, jeta jonë ka marrë një kthesë të frikshme drejt një ekzistence të parodizuar. Çdo ditë, miliona njerëz në mbar botën i përkushtohen një rutine të pamëshirshme, duke ndjekur një rrugë që duket më shumë si një skem për të konsumuar kohën e tyre sesa për të jetuar me të vërtetë. Punojmë për të jetuar, e jo të jetojmë për të punuar. Punojmë 8 orë për të jetuar vetëm 4. Një ekuacion i padrejtë ku koha jonë më e mirë i dedikohet një pune që shpesh nuk na përmbush shpirtërisht. Gjithashtu, kalojmë 6 ditë duke punuar për të shijuar vetëm një ditë pushim. A është kjo barazia që kemi ëndërruar? Pse e kemi pranuar këtë rregull që duket se na lë vetëm mbetjet e ditëve tona më të mira? Ritmi frenetik i përditshmërisë. Në mes të kësaj rutine, harrojmë të ndalemi dhe të marrim frymë. Punojmë 8 orë për të ngrënë në vetëm 15 minuta, duke mos i dhënë vetes kohën e nevojshme për të shijuar ushqimin tonë. Në vend që të ndalemi dhe të reflektojmë, ne vazhdojmë të ndjekim një rrugë që duket se na lë pa energji dhe shpresë. Edhe gjumi, një nevojë themelore për mirëqenien tonë, sakrifikohet për të mbajtur ritmin e punës. Flijojmë 8 orë për të fjetur vetëm 5, duke e lënë veten të lodhur dhe të pashpresë. Pushimet, një iluzion i lirisë. Gjatë gjithë vitit, ëndërrojmë për ato një ose dy javë pushim që duket se janë shpëtimi ynë i vetëm. Megjithatë, edhe këto pushime shpeshherë mbushen me stres dhe presion për t'i shfrytëzuar në maksimum, duke mos na lënë asnjë çast për të pushuar me të vërtetë. Pushimet bëhen një lloj misioni për të kapur momentet që kemi humbur gjatë vitit, por kjo shpesh rezulton në një lodhje më të madhe sesa një rifreskim të vërtetë. Pleqëria, koha për reflektim apo për keqardhje? Në fund të kësaj rruge të lodhshme, arrijmë në pleqëri duke menduar vetëm për frymëmarrjet e fundit. Koha për reflektim shpesh është e mbushur me keqardhje për momentet e humbura dhe mundësitë e pashfrytëzuara. Çfarë kemi fituar me gjithë këtë përpjekje të pafundme? A janë kujtimet tona të mbushura me momente të bukura dhe të përmbushura, apo janë të mbushura me momente të humbura në zhurmën e përditshme të jetës? Prangat e padukshme të robërisë moderne. Kemi mësuar aq shumë me robërinë materiale dhe shoqërore saqë nuk i shohim më zinxhiret që na mbajnë të lidhur. Këto zinxhir nuk janë fizik, por janë aq të fuqishëm sa na mbajnë të bllokuar në një cikël të pafund të produktivitetit dhe konsumit. Ne kemi bërë një marrëveshje të heshtur me sistemin që na drejton, duke pranuar të shesim kohën tonë më të çmuar për një iluzion të sigurisë dhe stabilitetit. Një thirrje për ndryshim. Në përfundim, duhet të ndalemi dhe të pyesim veten, a është kjo jeta që duam të jetojmë? A është ky qëllimi ynë në këtë botë? Ndoshta është koha për të shkëputur këto zinxhir dhe për të kërkuar një ekzistencë më të balancuar dhe më të përmbushur, ku koha jonë vlerësohet më shumë sesa produktiviteti ynë. Duhet të fillojmë të kërkojmë një mënyrë jetese që na lejon të jetojmë me të vërtetë, të gëzojmë momentet e vogla dhe të krijojmë kujtime të vlefshme. Vetëm atëherë mund të themi se kemi arritur të shpëtojmë nga parodia e jetës moderne dhe të gjejmë kuptimin e vërtetë të ekzistencës sonë.